Amnistia nxori nga qelia, por një të riu pogradecar ju deshën vetëm disa orë për të treguar se zanatin e keq që e futi në burg nuk e kishte harruar. Ky që shihni është Ardiani Sufi, teksa deli gëzuar nga burgu i Drenovës i përfitues nga ligji i faljes, pasi vuajti një dënim për vjedhje. Për mediat, u zotua se e kishte lënë pas vesin dhe se do të kërkonte punë të ndershme, por rezistoi vetëm pak orë dhe kreu grabitje. Këtë herë gjahu i tij ka qenë një mjet Ford Fiesta i parkuar i ndezur në afërsitë të shkollës Raqi i Qirinxhi, pasi pronari i mjetit ishte pranë një njësie shërbimi. Isufi ka hyrë në mjetin e parkuar dhe është larguar me shpejtësi në drejtim të Pogradecit, ku policistë nuk i kanë mbetur gjë tjetër, ku pas denoncimit të pronarit të mjetit bëi kçyrjen e kamerave të sigurisë në itinerarin që është menduar se ka kaluar Iriu. Nga vëzhgimi i kamerave është dalluar mjeti tip Ford Fiesta që kalonte në aksin rrugor Korç Pogradec deri në fshatin Lua Malas. Më pas grabitësi i mjetit ka humbur çdo gjurmë. Disa orë më vonë, 36 vjeçari u arrestua nga policia në Tiranë.